Avem dosul de sama asta în brâșnă, arrest në burë, detyrim për paraqitje dhe arrest në afat 45 orë për klientë ndryshëm, për shtetës ndryshëm. Për klientin tua që ishte është burë? Arrest në burë për afat. Qëfar prova shu paraqitën? Kishte prova që... Asë një provë, është i gjithi një serial me puntata ku asë njëra nga puntata nuk ka një pikë takimi, asë në hapsirë dhe asë në kohë. Pra nuk ka provat një afushme për krim të organizuar jo, por as dhe provat mjaftueshme për të marrë akuz të tillë secili nga shtetasit. Pra janë të gjithë. Cilët po i të ndehur dhe ulam arrestimin? Është një numër shumë i madh, janë 50 të ndehur, kështu që nuk mundem dot të citoj. Gjithë në burg, që është totalisht pas një provë. Masa për dy vëllezërit të Beqiraj, çfarë parashikon arrest në burg? Është fakti se gjykata erëzoi kërkesën e prokurorisë për ta dërguar çështjen në krime të rënda, pasi kjo çështje është në kompetencë timit të gjykimit të prokurorisë së gjykatës shkallës parë Durrës. Disa nga të arrestuarit u lanë lirë, u lanë me masigurimi me afat 45 ditë, disa të tjerë me arrest në burg pa afat. Mirë, për i tyre u liruar profesori që s'kishte asnjë faj, s'kishte lidhje me veprat penale, për cilat dyshohet që ishte flamuri. Dakord? Ju pafshim. Na thuaj tani dole? Për çfarë të mbajtin brenda, për çfarë u akuzove? Kanë bërë shpipje, kanë kontrollu banesat, edhe kanë shpi për vllajin tim. Kur erdhën te banesa jon, unë gjeta në armë me leje dhe kam me leje dhe se kam armët me leje dole sot. Kusë ato tjere të pëjmanjë prapë dhe 25 ditë. Ka të shpit 2 persona, i kemi shqit armë atyre e tjere tjere. A i njiftit juve 2 personat? Do s'kanë thonë për mu jo, kanë thonë për vlajnë time për tjere, s'u si njofë. Po ju akuzuat për grupë strukturar kriminal? Atere, kam, ato jo, unë s'kam lidhje me atë. Po nga që jetoj mi shpi me vlajnë, edhe morën dhe mu për... Vlaj është... Alban Hajdari. Vlaj është i arrestuar ndërko? Po, për 45 ditë ta dëjmajmë. Çfarë ndodhi brenda në sallën e gjyqit me që se nuk u lejuan të... Asnjë nuk pranoi akuzën nga ato personat që thonë të i këna shiti, këna bëja armë, kanë mutru dynjan. Persona që ato i njofin, kanë pi kafe, etjere. Këtë e bëjnë me përfitu në jazil, me ike shtetit, asi gjotë jetër. Kanë bo krimet e veta, plus krimet e veta, du me ishtu këto bërshitja armës tyre personave, ti është du me përfitu azil, me ike shtetit. Që ti mbrojë shteti. Ne kishit njëoje me vëzit Beqiraj? Jo, unë jo, vla im, se unë s'kam një dhe fare. I njef, i njef, i ka pas këtë partia për gjonash. Nuk... Pas gjonash. Në ka qokë të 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 keni parasysh se këto lloj seancash janë vetëm për të vlerësuar nëse të ndaluarit e dyshuar ja vlen të hetohen me mas sigurimin personal të arrest në burg, arrest në shpi apo detyrim paraqitje. Dhe në këto nuk diskutohet fajësia. Prokuroria mendon se ka prova të arsyeshme. Për mua si avokat, për klientin tim nuk ka asnjë lloj prove. Dhe prova është paraqitur nga prokuroria për arrestimin e tyre. A kishte prova konkrete? Vetëm thënie të dy personave që janë të arrestuar dhe që vetë ata e pranojnë se nuk kanë lidhje me ne. Mbase sigurisë për klientin tuaj? Arrest në burg. Do më thonë ato mohuan dëshmin para prake sipas policisë që këto janë personat që ata i qëndrojnë dëshminëve që kanë dhënë, por nuk pranojnë faktin që këta kanë lidhje me ato çfarë kemi thënë ne në lidhje me grupin strukturuar kriminal. Dhe gjykata me të drejtë nuk e pranoi kërkesën e prokurorit për të çu për ta për të shpallë mos kompetencën e kësaj gjykate prokurorie